Falëndërimet i përkasën vetëm Allahut të madhëruar, pa që Allahut të bekimit e ti që ofshë me profetin tonë, Muhammed a.s. Gjukimet që lidhen me gjetjen e diçka e të humbur. Si vepron, ai që gjen një sasi monetare ose gjëra me vlerë në rrugë. Nëse ditë se zotë rruë si jo hodhi, se nuk ishte më nevoj për ato, dhe nuk i donte si këpuz të vjetra ose vlerë monetare të pakt, si 2 ose 3 euro, të lejohet të zotërosh e t'i përdorësh pasi të gjesh dhe të marrësh, e nëse i jep lëmosh nuk ka pengesë ndalesë. Por nëse ka vlerë për shtresën mesatar të shoqërisë, është detyrë të reklamosh e të lajmërosh se ke gjetur diçka me vlerë në vendet ku mblidhen njerëz gjatë një viti, në dyert e xhamive dhe tregjeve ose në rrjetet sociale, dhe në të tilla rrugë informacioni reklamimi modern. Dhe nëse gjatë një viti lajmërimi dhe reklamimit të asaj që ka humbur nuk vjen për ta marrë zotëruesi i tyre, atëherë kalon në zotërimin të atij që i ka gjetur. Dhe duhet ta fotografoj atë që gjen në mënyrë të ruhen qartë i parë të saj, para se ta përdor, se nëse vjen zotëruesi i saj në çdo kohë dhe përshkruan sakt atë që, atë që i ka humbur, atëherë ja këthen ati nëse e ka akoma a i që e gjeti. Nëse nuk e ka më, i këthen dhe qka tjede që një me atë në tipare ndërsa atë që gjendet në Mekë nuk lejohet të zotërojë ai që e gjen. në si rrethan, sa do të zgjas koha e lajmërimit dhe reklamimit të saj, sepse profeti lavdërimit dhe paqja e Allahut qofshin mbi të ka thënë, nuk merret ajo që gjen. Pra ka qëllimin për në Mekë, vetëm nëse ke dëshirë të reklamosh e të lajmërosh se ke gjetur diçka të, të humbur. Dhe nëse ja dorëzon komisionit zyrtar që është përgjegjës për, për ruajtjen e gjërave të humbura, ai s'ka më përgjegjësi. Atë që ka humbur duhet ta marr vetëm ma ai që e njeh vetëm si ruajtës të së amanetit dhe ka mundësi të reklamoj e të lajmëroj për atë që gjeti. Dhe nëse gjen një kafshë të madhe, e cila ka mundësi ta mbrojë veten në kafshët e tjera të egra, si deveja, nuk lejohet ta marrësh, por e lë sa të vi pronari i saj dhe ta marrë. Dhe nëse është kafshë e vogël dhe ka frikë se mos e han kafshët e egra, e merr atë dhe vepron me të mirën për pronarin e saj. E para, mund të konsumoj mishin e saj dhe nësi vjen pronari i e vlerën e saj. E dyta, të shqejes atë dhe të ruaj parat të shqitjes për të jadhën pronari të saj. E treta, të ruaj dhe të kujtesit për të, si pjesë e pasurisë të ti dhe kur të vi pronari kafshës, i marë ati parat që shpenzoj për për kujdesjen e kafshës dhe blerjen e ushimit për të. Profeti lafëdërim dhe pa që Allah që ushimit të ka thënë, kur u pëtë për delen, tha, merë atë, ajo është ose e jotja, ose e vëllaj tëndë, ose e ujkut. Nëse nuk vjen për nari i saj, pasi u njoftua dhe u lajmërua për një vit, kalon në zëtërimin të ati që e gjeti, si që kemi thëmë më lartë. Nëse ajo që gjen është diçka që mund të prishet, kalbet shpejt, si frutat, atëherë i lejo t'i konsumoj ato dhe të ruaj vlerën për për narin e tyre, ose t'i shesë dhe të ruaj vlerën e shqitjes e tyre për për narin. atë që ke gjetur sepse ajo është amanet dhe ruajtja e saj është prej cilësive të besimtarve, të cilën e ka lavdëruar Allahu i madhëruar në kuranin famlartë dhe ata që i ruajnë amanetet e tyre.